Në ndeshjet miqësore dhe jo vetëm, do të diskutojmë për mënyrën e faturimit të qytetarëve të gjithë Republikës së Kosovës, ku nga viti 2012 deri në vitin 2017 janë faturuar për shumën energjisë elektrike të huaj. Mënyra se si do të kompenzohen, do ta diskutojmë në studio. Gjithashtu do flasim edhe për pritjet e gjata të pacientëve në Republikën e Kosovës në secilën qendër të mjekësisë familjare, por gjithashtu edhe të klinikave të tjera të ndryshme. Mirpo, këtë edicion do ta fillojmë me njëherë me një konferencë për media, cila vetë se ka filluar dhe është duke u zhvilluar, sepse Kosova do të luajë dy ndeshje miqësore gjatë këtij muaji. Dardanët më 22 mars do të përballen me Armeninë, derisa më 26 mars do të luajnë përball Armenisë. Trajneri i ri i Kosovës, Foda, ka publikuar edhe listën e të ftuarve për këto dy ndeshje, ashtu siç e potencova. E tani Foda është duke mbajtur edhe këtë konferencë për media, do ta ndjekim së bashku e do kthehemi përsëri në studio. Kina shqyqu lojtare dhe dhe nga ljoftu rrëndë lojra për në përshme. A vë ishtë prezerën ishtë avëm ishtë me të kive në Betofën, që ishtë avëm me Adën, baj Amir Ramani, që avëm në Shpani, baj Vejta të Mulici. Po ashtu jenë taku personalisht me lojtare në shpetet që i cike. Und wir haben gemerkt, viele, viele gute Gespräche geführt. Und wir freuen uns jetzt, ja, mit den Spielern zu arbeiten, zu trainieren. Und wir freuen uns sonst auf das erste Länderspiel gegen Armenien. Und der Knackmerzi, wir verloren Pronomen und Toilette, der Knackmerzi, wir verloren Pronomen und Armenien. Es sind noch nicht alle Spieler hier vor Ort, weil einige Spieler haben gestern am Sonntag noch gespielt. Sie werden erst im Laufe des Tages eintreffen. Sa të ndë nuk janë pezan që të lojtore, për shkak që dje kam pas të ljohë, mirë përsa gjatë ditës që të gjithë të djenë pezan. Aber es werden heute 17 Spieler am Training teilnehmen und wir werden am Nachmittag das erste Training abhalten. Mirë përsa, 17 lojtore, në të marrin pjesë në trajnime, edhe sa të ndë pas të klinë e parë ata. Alle Spieler sind gesund, sind fit. Gjithë lojtore të janë shëndeshëm dhe janë fit për ljohë. Und wir können aus dem Vollen schöpfen. Da war vorne Chip, der Keeper ist fit. Trajner, jam faktikisht shumë urime dhe shumë suksese, po ashtu dhe urtimi me përfaqësuesin e Kosovës, gjithmonë shumë, jam qeshja kriminali nga Radio Televizioni Kosovës. Kur një trajner dhe strukturon, do të thotë listën për përfaqësuese, gjeni mënyrën e komunikimit me gazetarën, ku pastaj aty hapen debatet për diskutim. Ne e dim që futbolli nuk është kozmetik që ta zbukuroni ashtu se se cili për në është kërkemi të shenë që bashkë në listën, por futbolin ka të disuar regula, që ka të bëjme emën një emën fakte dhe statistika. A të vazhdoj, apo... por këni në njështë listës futbolistës që dhe të janë të dëshmuar kontarisht, si në kontara ashtu dhe në liga të kërëfitojnë për në përdiqme. Rast konkret, Erman Krasnici, i cilë është një prekrave në futbolistën për të shmu, që në rëmë zypa, i cilë është një mësëshor në më të këni që ka përdu sistemi kontar, dhe Mohamed Hussein, i cilë me deputinën e të shme e kore në falimin e Kosovës. Pra janë futbolistë që janë të shmu kontarisht. Tani, si ka zdojnë të qëllime në bilis në vite e karje, dhe që kemi bashkjetu po ashtu me kontarën, si në të mirë, si në të keqë, e në të tojnë një shpjegim. Cilë është fati, kërë përbëllës dhe që i përmenda, që do në kemë, dhe
Dhe, a është të vërtit të final në listën të cilën e keni prezentu, apo kjo është potencioni total që shemi nga futbolistët që keni ftu? Faleminderit, sukses edhe njërë. Was a long question. Yes, okay. Zuerst, wie ich schon am Anfang erwähnt habe, waren wir sehr viel unterwegs. Wir waren auch in Bukarest, und Kotlinger hat sich vorher auch ein Spiel angeschaut. Ja, wir haben einen Pool von 40, 50 Spielern. Okay, mein Pass von Kodobri hat er den Pass nicht getan. Aber wir haben uns jetzt für dieses Camp, für diese Spieler entschieden, von denen wir auch überzeugt sind. Von einer Prozentgruppe kann er dort zählen, die wir noch an Magic Machine. Aber jeder Spieler, der hier ist, der muss performen, der muss Leistung bringen. Ndoqëm pra për ca qasë dhe këto konferenca për mediat Frankofudës, i cili faktikisht edhe është paratisit të parë me kombëtarën e Kosovës, sigurisht për më shumë detaje dhe gjithçka se çka u tha në konferencë për media, do ta keni sot edhe emisionin e sportit këtu në ATV. Mirë po, ne tani do të diskutojmë shkurtimisht me gazetarët e sportit, Shkumbim Piriva dhe Shkëlqim Gjaçkaj. Përshëndetje, mirë se erdhët në live. Përshëndetje, mirë se jeni këtu. Ne cilët kemi në studio të diskutojmë edhe një herë gjitha vendimet të cilat janë marrë. Jemi mësuesi kombëtare të kemi ndryshime të shpeshta edhe me lojtarët në fush, po gjithashtu edhe të trajnerëve. Tashmë të themi është testi i parë pra i Fodas, trajnerit të ri të kombëtarës së Kosovës, edhe kemi parë disa ndryshime të cilat i ka bërë edhe të lojtarëve në fush. Nga cili dëshiroj t'ja filloj pa problem, se se është dhe në bashkë bisedim. Hajde, Shkumbim, na tregot ty si po i vlerëson faktikisht gjitha këto vendime të trajnerit të ri. Po gjithë të ranja i ri që vjen ka nevoj për disa ndryshime, po për besoj që Foda nuk ka bo edhe ashtë ndryshime rrensore, pasi testi par janë dy mitësore që dëshiron të adi se ku e ka skuadrën. Foda i ka marrë thuj se gjithë lejtarët që e kam bojtë borën kryesore të Kosovës në këto vitet pe pranimin FIFA dhe UEFA. I ka marrë edhe disa lejtarët të ri, 4 janë nga Superliga e Kosovës, që e gjau pozitive. Është mungesa e Muhammed Hysenit, po sigurisht që Foda ka vendosur të besoj dy sulmuzve ma me përvoj, si Murici edhe në këtë rast Ramoni që vese ka bu ka përcimin duke kaluar në një kampionat evropian. Pozitive është rikëthimi Zhegrovës, pasi është folur shumë që kam pasur probleme të brendshme, po besoj që nuk ka qenë edhe ashtë të mdoja gjo që u po. Dhe po këto dy ndeshje kanë më shërbyer Fodës me pa ku e ka skuadrën, ku e ka lojtarë që e kanë bëjtë barën kryesore të skuadrës në të ekipit përfaqësues në këto vite. Dhe lojtarët që janë listën rezervë, që janë Qendrim Zyba, Muhammed Hyseni, Emir Saiti dhe disa tjerë, do të jenë ata të cilët vetë që do të jenë e ardhmja përfaqësues dhe në këtë rast nëse disa nga këta, të them senatorët, nuk do të binë në këto dy ndeshje, besoj që projekti Fodës do të filloj me ndeshjet e Ligës të Kombës, atëherë në shtator. E qartë, tha që nuk është Shkumbini, që nuk është se ka bërë ndryshime shumë drastike, temi nga Griha dhe Zhirez, mirë po ka në të njëtën kohë dhe potencuve që edhe ka futur në lojtë, temi edhe disa lojtarë të Superligës që me të vërtet ka qenë kërkje sepse ka mungu. A është kjo një gjë e mirë e gjë që ju nevojit edhe kumëtarës tonë? Një sen shumë pozitiv, është e mira kësaherë që këtë grupëllim për portieri dhe erin sulm ka litar që ka thirë, do më thonë, e kena portierin e Lapit, Ilir Avdylin, e cëllë i ka bërë paracitjet mira me Lapin në këtë sezonë dhe është shumë konkurus,
Ta ma pozitivja që konsiderojnë është Drilan Hazrollaj. Hazrollaj është të tregu një lojt mirë me statistika super të mira edhe deri tani në këta gore t'i ka 19 gole, 9 asistime edhe menoj që zbashku me Dënxhe Groven mund më bërë një dyshe sulmet në kra shumë e mirë për Kosovën, po gjithashtu e kena edhe Lumbardelon edhe Lje Krasniqin, cëtë veç se kanë lujt ma herët për Kosovën edhe kanë tregu që mundet trenerim i besu atëmve për me më barën kryesore në qendrën mbrojtjes. Këtë ras, për derisa u përmendë dhe Hazrollaj, a mund të jetë të themi një rezik për Rashicën, për derisa dhe Hazrollaj pra po ka një performancë mjaftë të mirë dhe ka në të njëtë një rol pra sulmues, a mund të dhe një gjë e tilë të ndodhë komtarën tonë? Po tash nëse e shohum Rashicave se është të shku drejt plakjes dhe i vy një lejtar që në vitet tash me ka me bojt borën kryesore. Une nuk e besoj drejt për drejt që do tjetë rëzik për Rashicën, po sigurisht që do t'i ndimoj Rashicës të mboj performancën e nalt, po në këtë rast trajneri Foda kemi po që mund të luaj edhe me dy sulmues deklarum, dhe Rashica shpeshere ka borat sulmuesin zbashku me Muriqin, dhe Hazrollaj me Zhegrovën themi të luin nga kratë. Po të shumë, tash, jo gjithmonë trajnerit e kanë gjithë grupin të gatshëm dhe do njerë do të mungojnë dhe herë shkoku i lëndimit, po e rëndësishme është që Hazrollaj është ftuar, nuk është e rëndësishme sa do të luaj me njerë nga minuta e por pasi dhjetë që Rashica dhe Zhegrova janë lejtarë që luajnë në kampionate të nivellit nalt në një kod gjatë dhe do të jetë përparësia do të jetë ta. Po pozitivi është që vishë është ftu, shpresojmë që edhe debutoj t'i merë minutat pasi është një, mos them talenti më i madhë që ka dorë nga futbolin Kosovës, por është njërë nga talentet më të mëdhenjë që vese jemi duke e bërgati për arenën dhe kontare. Në këtë rast, më bëri përshtypje që theksove se Rashica është drejt plakjes. Sa vja që është Rashica që është drejt plakjes, dhe në qarë moshe edhe mund të logaritë që një lojtarë është i mirë me një performansë mirë fush. Rashica, sa e dion është i ri? Pa, ta është në futbol... Sa është mosha? Rëth 30 vjetë, rëth 30 vjetë, po. E futbol dhe rinë sa është mosha? Po Ronaldo po lunë dhe rinë 40 vjetë, po besoj që për moshës 33-4 vjeqësore veç vjen ullja performancës. E Driloni që nga vra shumë i rinë mosh? Po Driloni është në 19 vjeqëarë. E qartë. Diko rrëth 10 vjetë i kanë diferencë, shu që e ardhëmja i për Kendrit. E kuptaj tash diferencën që e bërë. E qartë, shkërqim, qëka dirës edhe me studi, qëka saj për Kendrit? Dirës ta më thonë që shumica e lejtarëve, dhe më thonë që VFA dhe Shkumbini mas moshës 32-33, gjenë ekipe në për ligat që nuk janë ma kualitative dhe e përfundojnë karjerën në qëtësi. Ndërsa, si Albion Ramoni e Drilan Hazrollaj janë në kulimin e karjerës nëve dhe ata kanë me shkëllqy në të armën edhe normal që kanë më konë bështë për sulmin, bashkë me Dënxhe Groven. Edhe normal që Rashica ka dhe akadale, din që pas një 3-4 vjetë e kam e përfundu dhe koha ti në komtarë dhe kam liru ven letarve të rritë, si kura i vetë që ka orë pipi Kosovës edhe ka shkëllqy për Kosovën. E qartë, me për tjerë, si kemi punë, të dim që gjithë mund ka qenë pak si sfit, por që mërës që kishte së fundme, disa performancat mira, a jemi tash të sigur që edhe gjendje në portës edhe për tjerëve tane, kemi më të fort të thime me një performancë më të lartë? Po, mërës që ka disa vite që ka qenë ajo pika thujse kryesore i unja, pasi ka posë paracitjet mira, këtë vete kemi po që vetëm tani ka orë debutimi në Ligën Premier, pasi që deri tani nuk ka debutu në kampionatin Angles, po sezonin e kalum ka qenë vendimtar për ekipin në Championship, që i bja nivelli 2 i futbolit Angles, dhe kanë dimu skuadrën të inkuadrohet në Ligën Premier. Në sezonin e kalum i ka postuaj se gjithë ndeshjet e zhvilluara dhe performanca ati ka qenë e nalë. Po nuk dyshoj në cilësit e Muriqit dhe Porta është e garantume. Po normal që i kemi po disa zëra që ko bisedime edhe me një portier tjetër me afru të përfaqësuesja Kosovës. Për cilën? Portieri Diant Ramaj është momentalisht mbronë... Startus të Ajaxi. Po, të Ajaxi, klubi madhë anglez. Dhe nëse vi edhe Diant Ramaj atër, po besoj që Porta e Kosovës vitë se blindot për 15-15 vjetë. E qarë, ka marrë ftesë Ramaj? Ka marrë ftesë janë bisedime, aje dhe Elvis Reqbeqa, i gjithashtu një mesfushorë shumë i mirë që lunë në Bundesligën Gjermane, po besoj që me ardhe në këty në vdëveve se do të forcojt për fasusja dhe do të rritet shumë nivelli ekipit tonë.
Kërqem, a mendon edhe ti njësoj që porta nuk është se kemi dhe shumë sigur, da? Është thash kombini. Në këtë rast, dhe pse Muriç me të vërtetë Muri lavdo ata për performancën e tij të fundit, mirë po në përgjithësi, a do duaj që ti kishim edhe këta lojtarë të ri pjesë? Normal që konkurenca e bën dhe më thonë më të fort, edhe nëse vjen Diante Roma e Pia Joksi, ta i ka qenë startus po thyse në ndeshët ketë fundit edhe ka bu paracitje shkelqyshme, nëse vjen ai, edhe Muriç, atëre kena me pas një konkurencë shumë të fort për port, po nëse vjen Roma, edhe Muriç, të dhëtë kanë më konë konkurent mirë, dhe cëllit do që mbronë kanë më konë Porta Kosovës, se sigur se e pa ma Muriç ndeshën e fundit, ose letari ndeshës, Premier League, edhe i tregoj trajnerët që mundët më konë portieri sigur që mundët më logarin to, dhe dje që Premier League o një për ligave matë forta më botë, edhe nuk është edhe letë me mbrojt e muzeu letari ndeshës. Këtë ras ju, që ka mendoni, pa e marë shembul Fodën, si trajner i ri, a mendoni që tani me këtë të themi gërthim të gjithë lojtarve dhe me këtë Laramani, po gjithashtu edhe në kuadrimin e lojtarve të rritë Superligës, do të kemi suksese, sepse e dim që na presin edhe dy ndeshje miqësore tash. Po, unë mendoj që Foda vetë se ka nisë punën e ti edhe ka nisë mi elaboru mikëshyrë se cëtë janë lojtarë të duhur për me nisë garat zyrtare dhe mendoj që që të dy ndeshe e kanë mi shërby për me po një pasqyre të mirë se ku janë lojtarët, mu komponu lojtarët, se besoj që shumica për qëtëve lojtarëve që janë listë për që të dy ndeshe të marsit, kanë mu kone edhe për ndeshe tjera, ta është listë të ndryshon për formë së tëmëve po edhe për lëndime, po më besoj që Kosova me lojtarët që i konë dispozicion, me lojtarët që për rritin edhe po dalë në arenë ndërkomtare, ka me pas sukses, ta është suksesi nuk varet gjithmonë veç për lojtarët, po varet edhe për trajnerit varet dhe pisotat situata vëtjera edhe gjithmonë dhe për kundështori, si që fra kundështori kena përbollë. Kemi shpresa në Fodën? Po, besoj, Foda është trajneri dëshmum edhe unë nga filimi, nga ata 4-5 emra që jam përmend, gjithmonë e kam favorizuar pasi është trajner me një CV mirë, kur dhjetë që na përfaqësuesja e Kosovës ose federata më sakt nuk kanë një budget të jashtëzakonshëm e morë emrat mëdhej, qysh na do një imaginata neve, po Fodën e kumë po pozitivisht e mrimin e Fodës dhe po vrejet një entuziozëm, një fryme e re, po besoj që sukseset nuk do të mungojnë, por pasyra e ti për skuadrën do të jetë vetëm pas këtyre dy ndeshje dhe ndeshjes tarshme që i kemi në qershorë, me mundësi do të zhvilloj edhe një tjetër, do më thënë do të jenë dy miqësore edhe në qershorë, dhe atërve se do të aketë më të qartë pasyrën e ekipit, grupit, dhe deri në atë kohë shpresoj që të afrohen edhe këta dy emra që i potencova më erët, pse jo edhe një tjetër të bëm pjesë edhe kjo pjesa e listës rezervë që ishin Zyba, Emir Sahiti, Muhammed Hyseni dhe disa tjerë, dhe po besoj që do të jemë gatë shumë ligën e kombëve, dhe pse ju të shpresojmë të afitojmë atë grupin e ligës kombëve. A kemi shanse të tila që të afitojmë dhe të arrimë dhe shumë më larë kësaj për këtë ndishëve, diri pra tani sa kemi arritur që të jetësim edhe tutje. Do shta edhe me Fodën si trajneri ri, por edhe me lojtarët e ri edhe ngërthimin e të ra. Normal të i tashtë sukses, kanë qenë me Zhires, këna bu paracitjet mira, këna dolë vend por, këna hu për kualifikimin play-off, po menoj që tashtë është mundësia e mirë që me dolë vend por në ligë kombë, pas taj me lujtë për kualifikimet për botërorë dhe pse jo misinu kualifikimet për kampionat botërorë. Se dje që kualifikimet për kampionat botërorë janë shumë atë fështira se në Evropian, në Evropian në gjosa në batleta, po besoj që Kosova tashtë sinimin e vetëm e ka kualifikimin botërorë dhe në Evropianin e ashëm, se nuk ka që ka u ma shumë, e ka bo përvojen, e ka situatat që ndorë se që ka pas për para, a mënej që edhe Kosovo kun e ke pa përvojnë në krasim e komptare tjera, po tashtë i ka kejt aktua dhe nuk ka është e ty me mo, veç kualifikimin. Në vazhdo të utje në këtë ras, si përderisa dhe jeni gazetarë të sportit, dhe sigur është, ndoshtë a njini edhe më mirë komptaren edhe lojtarët të tonë, sësa këta trajnerët e rritët se duhet nga filimi të shojnë edhe petit e tëre, por gjithashtu edhe performancën e tëre. Jo që ka mendoni, ku po qalojmë tani për tani si komptare dhe ku duhet të bëjmë një ndryshe? Po momentalisht në edhim që themra akilit e përfaqësuesës tonë është me sfusha, do më thonë me sfusha qëndrore, na mungojnë 2 apo 3, sa do që thejmi, jo që këta janë të këqi, ashtu kushtimisht, po do më thonë avynë, po është i vetëmi, repar që nuk kemë do një lejtarë nivellit nëllë që lunë në top 5 ligat evropiane, përveshë Florent Muslija, Florent Muslija, luajnë në Bundesliga, po është lejtarë më i avancuar, po kjo me sfusha qëndrore dhe me sfusha me tipare mbrojtëse, ato që alojmë shumë. Po kemë shpresë të qëndrim Zyba, me qenë se ka bu kalimin në Legia Varshova, në Ligën e Polonisë, besoj që do të arrit nivellin dhe do të jetë një lejtarë i mirë në
për të ardhmen. Gjithashtu edhe e që e përmendu me Elvis Rexhbeq, ai nëse edhe ai na u bashkuat në të ardhmen, po besoj që do të përmirësojmë edhe në këtë repart. Edhe një gjithmonë ka qenë problem edhe një partner për Amir Ramonin, sipas mie gjithmonë ka qenë edhe ajo pjesë problem, por me rritjen e Delovës dhe Ilir Krasniqit, po besoj që këta dy njënë për ty në kam e qenë partnerë i mirë për të ardhmen dhe pak a shumë do të kompletohet ky grupi përfaqësuesja jonë dhe do të synojmë sukseset në Ligën e Kombëve dhe në kualifikimet për botërorë. Po, shkëlqime, me ndonjë njësoj edhe ti që mes fusha është, ndoshta problemi kryesor. Po, normal, e kena podha më herët që trenerët e kalum kanë marrë mbrojtësat, kanë lutë se mes fushor, për shak munges një mes fushori kualitativ qëndëror që lumë para mbrojtës edhe që aty u kom pika adopt e jonë që, që nuk ka mujtë më lidhë mirë mes fusha me solmin edhe me mbrojtën edhe menoj që me ordin e Elvis Rexhbeqajt apo në tarmen në me evolimin e qëndrim zybës e cili ka kalzu paraqitje mjaft mira në, me Kosovën, mendoj që çdo dyja nëse gjem me sfushën të ardhmen mira, atëherë Kosova ka me pas suksesa, ka më konë një komtare shumë e fort për kundërshtarët. Me qartë, problemin po e dinim, pra atëherë shpeson që dhe fota ka me punu drejt këti drejtimi. Qka presim? A presim rezultatet të mira dhe në këto dy mitësore të cilat në presim? Pra njëra me Armenin, më 22 mars dhe 26 mars me Hungarin. A mund kemi rezultatet mira? Nëse e këshyri me kundërshtarët, Armenia o kundërshtarë ma i letë se Hungaria. Në më që Hungaria o një kundërshtarë shumë i forta dhe ka bo probleme se cilët skuadrët madhe edhe lumë futbol të mirë, po menoj që edhe Armenia dhe Hungaria luajnë pa presion edhe ata luajnë për me po ekipën se ku e kanë edhe normal që gjithmonë rezultati miqësor nuk është në plan të parë, po është pak a shumë një pasqyrë se çka bojnë. Nëse më ndaj edhe unë, plani i këtyn në dy miqësorë, rezultati i këtyn në dy miqësorë do të më konë në plan të dytë. Foda do të kujdeset më shumë ta formoj grupin të isha lejtarët ku e ka cilvet lejtarët ju besoj për të ardhmen, po sigurisht me qenë se nivelli kundërshtore nuk është edhe shumë i lartë se joni, po besoj që mund të kemi rezultate pozitive dhe nga këtu dy ndeshje. E qartë, për drejtësa jemi të sportin, për fund, duhet pa tjetër të ndalem edhe të shteti Turqisë, sepse një veprim i fundit i faktikisht futbolistëve të Fenerbahçes, të cilët janë përplasur me tifozët e Trabzonsporit. Trabzonsporit, po. Ju më mirë e shqiptoni se unë edhe Trabzonsporit. Si dhe që t'jitë, qka po ndodhë, se dim që është një nga ligat më të forta dhe kjo e Turqisë, qka po ndodhë që përshuim skenaret të tila ku futbolistët e Fenerbahçes të kemë një... Era dytë apo e treqë që përshuim futbolin turk dhunë, e ma herë të këna po që një presidenti një klubit e ka sulmu referen dhe para të më zgjenu. Më bramë, ka ndodhë që Trabzonsporit ka hupë si vendas dhe Fenerbahçes, dhe tifozët e Trabzonsporit sune kam përballu humbjen, edhe si revolën dhe sajna i kanë sulmu lejtarët e Fenerbahçes që kanë fitu që ata nuk kanë faja dhe e kanë po që... Të vëdhën ishte që shkanë gavane e tifozve që ju kanë drejtuar futbolizve Fenerbahçes? Tifozët e Trabzonsporit, normal lejtarët e Trabzonsporit janë mënu mi dollë në dim lejtarëve Musafir, e kanë po që sot me njerë ka pas reagime tashpra edhe pi UEFA-s, edhe pi FIFA-s, edhe pi Federatës Turqisë që kanë prejmëru dënimet forta për tifozët, po gjithashtu edhe për klubin e Trabzonsporit. Jemi duke i parë pra dhe pamjet në të njëjtën kohë, shohim numër shumë të lartë të personave të cilët pasaj edhe faktikisht nuk dihet se çka është duke ndodhur tani, nëse UEFA dhe paralajmëron për dënime të ashpra ndaj tifozëve. Si mund të dënohen ata? Mund të identifikohen apo kush dënohet saktësisht? Si shkojnë ndoshta nga praktikat edhe presidentët e tyre? 90% raste në kampionatet forta identifikohet sulmues, domethënë tifozë që veç bojnë ekscese ose incidente në fushë. Këtë rast, këta tifoz dënohen individualisht, zakonisht nga shteti turq me burg, apo besoj edhe me ndalim stadiumit përjetëshëm, po sigurisht që edhe klubi për mos sigurin do të dënohet edhe me dikon 5-10 ndeshje pa tifoz mund t'i luaj si vendas Trabzonspori, po në rastin më të keq mund të dënohet edhe me uljet pike pasi pasi që sulmi fizik i tifozve ose pjestorve stofit ndaj lejtarve është akt shumë i rënë dhe kur dihet që futbolistat janë zotën fushë dhe është vendi ku ata do të meqin më të sigurt për ta zhvilluar ndeshën. Po Turqia, vite, do më thonë, nuk shkon sezon pa posë 2-3 incidente të tilla, nështë ajo të ty në përmosa, se i pomë dykon 100 tifoz nështë anë fushë,
edhe stjuarta që nuk mund që mi ndalu. E pëse një gjë e tilë, kur e dim që me të vërtetë ushi është në vendi zhvillum? Është vendi zhvillum, por rivaliteti është shumë i madhë. Si vjetë gora për titull kampionit mes Fenerbahçes dhe Galatasarajit është shumë e hoshpër. Shumë vetëm një pikë dallim nga fillimi sezonit. Edhe Beşiktaşi me Trabzonit që gjithashtu synojnë ato pozitat për të kualifikuar në gora Europiane, çdo humbje pikëve ju kushton dhe është presioni është shumë i lartë dhe shpesh binë presion, domethënë ndonjë gjestit futbollistëve. Po, edhe binë në provokim, se shpesh futbollistët bëjnë provokime edhe bashkë këshyra festimet e futbollistëve të Fenerbahçes, sa ata kanë bërë festime normale pranë tifozëve, në fytyrë tifozëve, tifozë shpeshherë nxiten nga këto reagime edhe hin fush për. Është një gjë e lejuara, nuk do duhet që referat të ndërhyrin në këtë rast kur edhe provokojnë. Po, e kena një shembull, thjesht dje në Milano, lejtori Milanos shënoi edhe bëni një gjest ndaj tifozëve, dhe unë do shku me karton të jashtëzakonisht, lejtorët që bëjnë këtë gjest do shkuan sepse nuk lejohen provokime, se di që shoku i provokime mund të marrë deri në situata tilla. Që shpenon brom. Atëherë, shkum vend, shkëlqemi, ju falenderoj shumë që ishe sot pjesa live të diskutonim edhe sportin dhe gjithçka që ka ndodhur me kombëtarën tonë, po shpresojmë vetëm fitore të kemi edhe tani e tutje. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Shikues të nderuar, po shkëputemi për ca çaste me një blog shkurtër marketingu dhe do kthehemi përsëri në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të këtij edicioni.